të ndërruar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar me pjesën e personalitetit për ditën e sotme dhe temën për cilën do flasim sot. Në fakt do të vazhdojmë të flasim për arsimin dhe konkretisht do të flasim për shkollën jo formale dhe konkretisht për kurset të huaja dhe trajnime Vision Akademinë në Tetov. Do të diskutojmë për veprimtarinë e pikrisht kësaj akademie dhe kosisht për veprimtarinë e të ftuarë sot në studio. Ne kemi privilegjin që të kemi drejtoreshën e këtij institucioni, zonjën Atigje Maksuti. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se ju gjetëm, ju falenderojm shumë për ftesën. Kënaqësia është jona që t'jeni këtu për të kaluar këtë paraditë së bashku me neve dhe me shikuesit tuaj. Fillimisht përpara se të flasim për veprimtarinë e qendrës tuaj, le të flasim pak për biografinë tuaj, do të thënë përgatitjen tuaj akademike. Atëherë unë jam Atigje Maksuti, studimet i kam kryer për ekonomi, më tej magjistraturën në sferën e menaxhmentit dhe aktualisht jam në studimet të doktoraturës në Gjermani Uni Hamburg për menaxhment. Ju dëshirojmë shumë suksese në gjithë karrierën tuaj dhe njëkohësisht përgatitjen tuaj akademike. Fillimisht do flasim pak për Vision Akademi, për historikun, konkretisht për çfarë për atë se çfarë institucioni realisht është, çfarë përgatitje realisht bën dhe njëkohësisht e theksova pak më herët historikun që nga themelimi i këtij institucioni. Vision Akademi është shkollë e licencuar e cila merret me gjuhë të huaja dhe trajnime profesionale. Gjuhë të huaja mësohen për grup mosha të ndryshme, pra duke filluar nga ato 3 vjeçare, pra janë parashkollorët, të rritur student, ashtu i kemi të ndara edhe në grupe. Vision Akademi gati ka bërë gjysë dekade më, që 5 vite që operon në treg, dhe në vazhdimësi kemi suksese në mësimin e gjuhëve të huaja. Po, të flasim për kurset konkretisht. Mund të flisni çfarë kursesh, domethënë ofron shkolla juaj? Vision Akademi ofron kurse të gjuhës angleze, gjuhës gjermane, të bëjmë një ndarje dhe me thënë në bazë të grup moshave këtu, tani flasim për grup moshat e rritura, pra kurse të gjuhës gjermane, kurse të gjuhës angleze, franceze, italiane, makedone, kemi kurse të gjuhës shqipe, gjitha kurse të cilat kërkojnë këtë drejtim, ndërsa pjesa tjetër i takon Vision Akademi Kids, do me thënë që i tangon fëmijët. Këtu kemi kurse të gjuhës angleze, kemi përgatitje për parashkollor që bëjnë për nga mosha 4 vjeçare deri në 6. Më tej kemi kurse të gjuhës angleze, kemi kurse të gjuhës gjermane, matematik, përgatitje për shkollë, edhe qëndrime ditore të cilat janë fëmijët ku përgatiten për gjitha drejtime. Po, kur jemi të çështja e kurseve, janë kurse të rregullta, kurse individuale, në si shkon çështja e këtyre kurseve? Kurset janë, kemi varet në bazë të kërkesave, kemi kurse individuale, kemi kurse grupore, që janë 2 herë në javët, pra të rregullta, kemi kurse që janë 3 herë në javët, kurse intensive. Gjithashtu kemi edhe kurse për qëllime të veçanta, zakonisht janë kurse individuale, për shembull në bazë të nevojave të kandidatëve, se për çfarë ju nevojitet. Përveç kurseve përmendet edhe trajnimet. Hatigje, do na flasish pak më tepër në lidhje me këto trajnime, cilët kanë qenë trajnimet e kaluara, cilët janë trajnimet që janë në rjedh? Trajnimet të cilët i kemi pas në Vision Akademi, kryesisht kanë të bëjnë me atë që ne merremi. Dhe thëja për atë që neve na tangon më shumë të janë fëmijët. Edhe problemi aktual është teknologjia. Andaj trajnimet të cilët i kemi pas se si reflekton, se sa negative është sot celularët tek fëmijët dhe metoda që ata të tërhiqen nga teknologjia. Më te kemi pasur trajnime për mësimdhënje, trajnime për kontabilitet, i cili është edhe aktual. Në vazhdim do kemi trajnime po të këtij drejtimi, për mësimdhënje do jenë trajnime të ndryshme, do kemi edhe bashkëpunime për punime shkencore të cilat me institute, me asociacion. Po do flasim pastaj edhe për planet e së ardhmes, por njëkohësisht edhe për bashkëpunimet. Për cilat trajnime apo për cilat kurse janë më tepër kandidatet të interesuar? Nga pikpamja juaj, siç e shihni, domethënë. Aktualisht për kurset për cilat janë më të interesuar, do thoja është gjuha gjermane. Kurse trajnimet? Ndërsa për trajnime varet se cili trajnim do jetë aktual dhe ajtë që do jetë më tërhekës. Por trajnimet, qëllimi trajnimeve është që të mbushet ajtë bëshlëku që egziston për momentin. Për shembul, trajnimi kontabilitetit egziston ajtë bëshlëku në mes asaj që e kanë mësu edhe asaj që realisht punohat. Pra ndaj bëhen edhe trajnimet të tila. Po, për këtë qëllim. Përveç çështjes trajnimeve, do të dëshiroja pak të ndalem edhe tek çështja e kurseve të gjuhëve të huaj. Dhe sa ju si shkollë, ju mundësoni kandidatëve mundësi punësimi, le të themi jashtë vendit?
Aktualisht kemi disa bashkëpunime në Gjermani, ku kandidatët të cilat kyçën për mësimin e gjuhës gjermane edhe për punësime në për punësim, pra mësojnë gjuhën gjermane për punësime, sepse kemi kategori që mësojnë vetëm për bashkim familjar. Atëherë nga fillimi neve na tregojnë se për cili është qëllimi i tyre, bashkëpunimet të cilat i kemi janë në sferën e gastronomisë dhe sferën e mjekësisë. Domethënë në një çfarë mënyre neve ju ndihmojmë atyre që kur arrin në nivelin e caktuar që kërkohet, ju lënë atë termine, më te i vazhdojnë me përgatitje për testin dhe vazhdojnë me procedurën tjetër. Po, të çështja e kurseve, por njëkohësisht edhe trajnimeve kandidatit në shkollën tuaj, cilën në mosh më tepër e frekuentojnë? Neve kemi të ndryshme, grup mosha të ndryshme. Prandaj operon Vision Academy edhe Vision Academy Kids. Pra edhe tek fëmijët kemi grup mosha të ndryshme deri në klasën e 9. Matej, tek Vision Academy janë fëmijët janë të rriturit prej grup moshave të ndryshme. Por grup moshat që më shumë ti kërkojnë gjuhët janë të rinjët. Të rinjët, sigurisht. Certifikimi i kandidatëve, si bëhet? Do të thonë, çfarë në bazë të çfarë kualifikohen këto kandidat? Në bazë të çfarë certifikohen, po? Certifikimi bëhet me përfundim të nivelit, dhe me thënë, aktualisht, hap pas hapi neve kemi testimin. Testimin, dhe me thënë, në çdo kapitull, ata testohen për arritjet e tyre, dhe në fund e kemi edhe testin përfundimtar. Me testin përfundimtar, në qoftë se kalohen testi, dhe me thënë, bëhet edhe certifikimi i tyre, pra që është një certifikat valide dhe ju shërben kudo që të jenë. Flasim pak edhe për bashkëpunimet. Përmendëm pak më herët bashkëpunimet me organizata të tjera, asociacione të tjera. Na flisni pak më detajisht në lidhje me këto bashkëpunime. Bashkëpunimi me asociacionet është një formë që neve të ndihmojmë apo të kyçimi në atë që është aktuale. Pra kemi bashkëpunime me asociacionin APD, pastaj kemi bashkëpunime me Institutin për Studime Anglo-Amerikane, edhe bashkëpunime të tjera të cilat janë në vazhdim që e tangojnë gjuhët dhe profesionet të ndryshme, pra për tu profesionalizuar në përfushat të ndryshme. Pa. Do dëshiroja pak të ndalemi edhe tek kushtet. Me çastin e më mirë ndoshta do të pyesim kandidatët për kushtet, por ju si e shihni, domethënë sa janë të kënaqur ato nga kushtet dhe çfarë kushtesh realisht posedon shkolla juaj? Kështu, në Vision Academy nga fillimi neve kemi patur pjesëtorët e vetvlerësimit. Këtë e praktikojmë në çdo grup. Do me thënë, prej aty neve e marim një feedback, dhe ato janë anonim, e marim një feedback se sa janë të kënaqur nga shërbimet që u ofrohet, nga kursi, sa kanë arritur, dhe në bas të asaj edhe ne ofrojna kushtet për ata. Po, do me thënë, sa janë të kënaqur prindrit për nëzënsit e tyre, për fëmijet e tyre që mësojnë tek ju, pikrisht, kjo ishte, do me thënë, ndërlidhur me pyetjen para prake, Po, ashtu e praktikojmë edhe tek fëmijët, do me thënë, këta edhe pyetësorët u japim fëmijëve në shtëpi dhe na kthejnë pastaj, neve marim një feedback prej tyre, edhe mbajmë kontakte më të drejt për drejta se sa kanë arritur fëmijët, a është arritur ajo që ju si prind e keni prit, a ka nevojë ende më shumë, jemi në kontakt të vazhdueshëm edhe me mësuesët, kemi një bashkëpunim. Po, kur jemi këtu tek mësueset që përmendet, stafi akademik në shkollën tuaj, sa është domethënë i përgatitur, i kualifikuar? Mësimtësit të cilat aktualisht janë në Vision Akademi, janë të gjithë të drejtimeve përkatëse për të cilin me atë që merren, janë të magjistruar, kanë diplomuar, edhe doktorant të cilët japin kontributin e tyre në këtë drejtim. Flasim për planet e së ardhmes, ndoshta keni diçka në rjedh që pritni që ta realizoni, apo ja keni lënë kohës? Planet e së ardhmes, plane kemi shumë, sa që ndoshta më mirë është që t'ja lëna kohës edhe t'i zbulojmë atëherë. Të mos i zbulojmë para kohë detajet dhe planet. Çfarë do i kishi të themi porositur të gjithë prindrit që nxënësit apo fëmijët e tyre i kanë në shkollën tuaj, për të gjithë ata që janë të interesuar për të mësuar në shkollën tuaj, cila do të kishte të qenë ai mesazh apo ajo porosi për ta? Të mësosh me një institucion ku ka vlerë mësimi, është mjaft e rëndësishme. Përveç asaj që mësohet një gjuhë huaj, apo një përgatitje qoftë për një drejtim tjetër, një lëmi tjetër, me rëndësi është që të jetë me një ambient ku është ambient shkolle. Mëtej, vazhdojmë, përveç kësaj kanë edhe merën certifikata. Certifikata është një formë ku fëmit i motivon mëtej, i nxit mëtej që ata të jenë më të sukseshëm, të kenë më shumë vetë besim në arritjet e tyre. Sigurisht. Nëse dëshironi të shtoni diçka në fund që haruam të pyesim ndoshta apo ndoshta ndoi falënderim këtu publikisht për diçka që ju ka përkrahur, mbështetur,
në qoftë se ka diçka për të shtuar për në fund, sigurisht. Padyshim që doja të falemendroj familjen time, e cila më përkran është do hap, sepse unë jam nën, kam dy fëmi të vegjel dhe për kushtimi që ato ju apin fëmive të mi, unë kam hapsir që do merë me aktivitetet të tjera. Më te i falemendroj të gjithë njerëzit të cilët më përkrahin, shoqëria, bashkëpunëtorët, i falemendroj edhe stafin tim të cilët me përkushtim e kryejnë punën e tyre dhe andaj çdo herë themi rezultati, suksesi është i ekipit, pra jo individit. Po. E përmendet aktivitetet, unë di që bëni dhe shumë çfaqe brenda kohës, nëse në pika shkurta mund të na flisni pak edhe për to. Për shembull, tash çfaqjen e fundit të cilën e patëm, do keqësh aktu, ishte për vit të ri, edhe ju bënëm edhe surpriza fëmijëve ku erdhi edhe baba gjyshi dhe kishin përgatitje të tyre ku ato i demonstruan para prindërve. Më tej, në fund, neve organizojmë në Palatë të Kulturës e kemi shfaqjen e fund vitit shkollor, pra ku marrin pjesë gjithë fëmijët dhe ata të cilët e kanë ndjekë një vit të tërë e kanë kaluar një nivel, edhe certifikohen pra para prindërve, kemi aktivitete të ndryshme, shfaqja me muzikë, recitale, të cilat janë në gjuhët në bazë të kursit që e kanë mësuar. Po dhe kjo i motivon ndoshta më tepër edhe nxënësit. Padyshim që është një motiv edhe prej tash kam filluar që ta kërkojnë a do jetë kur do jetë. Sigurisht, sigurisht. Ne nuk do t'ju marrim më shumë kohë nga dita juaj. Faleminderit shumë që keni ndarë nga koha për të qenë pjesë në emisionin tonë, për të treguar dhe për të informuar, le të themi shikuesit për të gjithë veprimtarinë e punës tuaj. Ju mirpresim sërish në emisionet tona dhe ju dëshirojmë shumë suksese. Ju faleminderit shumë. Kënaqësia ishte dhe imja që isha këtu, suksese ju dëshirojmë edhe juve. Faleminderit edhe një. Faleminderit. Dëruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me programin tonë.